Je kriminis. Edi Ramës. Çfarë vendi? Ku ti jetë më i përshtatshëm, do t'i bëj një buzë me parat e mia, jo me të tjerëve. Me parat tuja? Po. Sepse është i tmerr. Punisësh për Tiranë, fillon dhimbje kokës pa unisë. Jo për mua, por gjithë Librand. Ju e dini shumë mirë që e keni kaluat rrugë në klos, është tmerr. Gjithashtu edhe rrugë tjera, dhe për këtë, jo vetëm unë, po gjithë Librand janë mirënjohës edhe ne kemi bërë një shpërblim simbolik. Kemi dhënë një mirënjohje, nuk e kemi ashtu. Po kisa pranoj? Ja, ai nuk ka të drejtë mos e pranoje, ai mirë ka bërë që ka thënë ashtu, por nuk është të drejtë atij të mos e pranoje, sepse ne kemi marrë një vendim, dhe vendimet ne i marrim në pavarësi të plot, jo me urna, nuk marrim vendime me urna ne. Sidomos se unë që jemi pavarur edhe këshilltar të tjerë që janë forcave të ndryshme politike. Dhe ai duhet ta pranoje, ajo është një simbolik, është një mirënjohje. Po sa ka pranu? Ja, më se ka pranu, pse ka ndër ai? Se ka ndërë me se pranu. Do e jepni me zorë? Po duhet që me dhe me zarmë që se ashtu me post. Që se pranu që duhet që me post. Tani tjetër, sa këshiltar ishin, sa këshiltar janë gjithësoj, sa këshiltar janë të majtë, sa këshiltar janë të djathë. Gjithësoj janë 30 këshiltar. Po? Të djathë nuk merët vesh sa janë, se janë shpërbë. Ishin 21, kanë firmosur 17. Ca që ishin PD-s nuk kanë firmosur, po po theme dhe i gjithë tjetër, edhe Lulbasha po tishte, unë këtë titull do t'ja epsha, pavarësisht se nuk jam në forësë... Po t'kishtë të ndërtu rrugë në Arbrit? Po, do t'ja epsha këtë titull, i vetëm Lulbasha, po kujdo, dhe në këtë mesele, në këtë vepër kanë kontribu edhe Ismail Lashi, i cili dërzej mandatin, ka kontribu edhe Shkëllqim Cani, dhe më në fund të realizej Rama. Për këtë, po të pyrish ma e gjithë popin e Dibrës, të njëtë të fjallë që thë mund dhe thonë dhe ata. A pa debate në këshillin bashkijak për? Jo, asë një lej debati, gjithë e mirë pritën, është pak bide, shumitë se thanë është pak që bëjmë ne, si, në një mirë njohje me ti, dhe në kime ti, dhe në që të shfarë. Dhe, për mua personalisht, jam këshiltar i vjetër, i bëjmë, disa vite në këshirë, për mua shumë pak. Tani, kryetari bashkisë ishte në djeni për këtë? Kryetari bashkisë nuk ka qenë mbledhje fare, nuk ka djeni për këtë mobet, fare, s'ka djeni fare, sepse unë nuk kam konsultu mas djeni për këtë, kjo është ideja ime personale. Kur të vijë Rama këto në Dibër, se këto ditë dhe të vijë në Dibër, çfarë do t'i thosh ti si këshilltari pavarur? Unë i pari do t'a falenderoj për guximin. Për guximin, për atë vepër madhështore që po bën për popullin e Dibrës, si për mua personalisht. Për rrugën e Arbrit. Për rrugën e Arbrit. Po pse sa pranohet emrin e qytetar nderi? Edhe një. Pse sa pranohet emrin për qytetar nderi atë, ai sa ka pranuar? Shive. Ai ka bën një lëvizje politike. Nështë edhe është në tagrin e ti, po jo se në pranëja, se një vendim unanim të një këshili jaj, po dhe të pranon të kushtë dhe që ti ishte. Po e, po të thëmë një he se në ngellum të e përsëritur, aja se ka pranuar, ka dalë një kod. Se ka kompetence me se pranu, aja është. Po si do t'i thosh kur vjeri këtë mdibër, pëse se ke pranu? Jo më si thëmë, mere që këtë. Si do japish, zarë? Po se pranuja që me posë në krije ministrimë, nuk është shpija. Po do e prena, se nuk është... Nështë e ka lidhë me situatën politike, kështu, për s'ka lidhë fare me situatën politike, kjo bëj... Nuk ka lidhë me situatën politike. A kishte këshiltar të PD-us ati? Këshiltar po, kishte këshiltar të PD-us, kanë votu pra. Kanë votu edhe djathë pra. Je gjithë të djathët, po një shumica kanë votu pra. Sa janë djathë, sa janë majtë, sa janë të PD-us? Të shi të djathë të thashti nuk e di, sa janë se nuk e di si kanë lëviz, kanë përqarje. Të majtë janë 7, PD-us janë 2, TSI-s janë 3, unë i pavarë, tjertë janë partit e vogle, 4-5 partit e vogle. Ma shumë anë e ndjathës se sa majtës, po janë partit e vogle. Çfarë i thu kryeministit në përmjet të televizionit i tani?
kryeministit e para një euroj për iniciativën që mori për këtë vepër shumë madhështore. E falenderoj qoftë si individ, qoftë edhe me ato 2000 vota që kam unë si qytetari i pavarur, në emër të atyre. Po ma përsi për të them edhe në emër në Dibron, se nuk ka, nuk ma ha menjat këtë Dibron që nuk e falenderon për këtë vepre. Pak të 28 vjetë demokraci, jem bërë me qindra fushatat, të qindra fushatat ka thonë dhe bëhet rruga Arbi. Asë njërë si shpo. Ma në fund u realizu dhe punimet me sa kam pa unë që kam qenë i kam pa që jem kurjas, kanë hecu gozja. Të një bustin ti dhe t'ja ndërtësh me para tuja. Pa, sa metra dhe t'ja ndërtësh e ku dhe t'ja ndërtësh? Po, unë nuk jam specialist bustesh, po dhe pysh në një specialist që bon, ende të më thote se si, pavarësi sa jo pak i gjatë dhe kushton pak shtajnë, po. Do t'ja ndërtësh në pronën të atë? Po varë, do se e bler, nuk është një... Do t'blesh vendin? Po tjetër. Faleminderit. Ja vlen për atë lloj vepre, ja vlen. Faleminderit. Faleminderit edhe për ju.